আপনি ওদর মানে তুমি সে কোনি আছো তুমি কি নি পান কালমু বলে গ্রামি শুনি দাও আপনি রুকুন Sola në këtë rafsh të më hukuar. Pak e prekëm atë dhe i në përpiu. Në përpiu për t'i paguar taksën. Borqin për veprat e mija. Kërsi... Tamam, tamam, dhe më thanë, edhe unë nuk arrita të kuptoj se nga kush kishte frikë. Po që ishte një person, një qytetar i trembur, i tromaksur, i dramatizuar. E njeri unë në të njëtën kohë që të befason. Kur hap një derë, nuk di se çdo ketë pas asaj derë, dhe vanjush ishte i tjilë. Do me thënë, në çdo moment eksplodiv, çdo moment i blokuar dhe i mbyllur, po, janë një sekundë vetëm. Çdo moment, aq sa të duke i mbyllur në vetë vete, aq ishte totalisht një eksplozion, kështu që gjithë ky kolorit, gjithë këto amplituda janë fantastike për një aktor. Në thuet çka kemi humbur një orkestër që quhet Vanjush Furxhiu, do me thënë ku ka me instrumentat pa fundme, do me thënë si një sinfoni që kryohet dhe më dhe një fuqie madhe në një muzikë simfonike, ashtu ishte Vanjushi, ishte një simfonie të tërë.
Ne në fakt e kemi vangjel mbi emrin. Po me qënë se kishte babaj zanatin Furgji, edhe kështu, kishim vënë emrin Furgji. I ka pasur edhe i gjyshi që ka qenë Furgji, Ila Furgji u qëveshe, edhe në sëndaj e këti i mbeti Furgji. Kam përshtypjen se po ta shikosh tër jetën e Vanjush Furxhiut, krimtarinë e tij, se lindja në Korçë, në qytetin e tij të fëmirisë, i ka dhënë atij një ndjeshmëri dhe një thellësi të paarritshme. Po ta shikosh portretin e tij, ai sjell në ekranin shqiptar portretin e dilemave njerëzore. Dasmën e këtyre e mori lumi. Cilë lumë? Po prish. Jahua e tundet baldisin që parë. Ja, është i ekër. Me armiq s'ka më shirë, thot komisari. Po. Tërë shoqëria tonë, që ishim, Vanjushi, ne si dy vëllezër që ishim, mereshim me këtë punë. Dhe krijonim dhe këtë ijen për kafshët, për shembull, një andej, një këtej, qenim. Pastaj fillonim liepurin, duhet dal nga krau tjetër. Liepurin. Me gishtërin për kamët. Shqiponjen. Shqiponjen. Edhe qeni bënda om. Qeni lenta. Om. Kështu bënim, do më thënë, çfaqet e ndryshme që bëshin, bënim vazhdimisht. Vanjushi, ne dy vëllezër këtu nga Genci, Michel Peçoja, Frederik Karanxha, Çupa Evangjel Grabockës, Dhurata Grabocka, Vilma Barova, edhe, si të thua, u bën të tërë ardashës dhe të tërë kaluan me ndashurim mbas teatrit. Po kjo rrugë ka një gjithë veçantë. Gati 150 metra rrugë, nuk gjë rrugë në tjetër në Shqipëri që këtë ka shumë artist. Ishte babaj, Dhimitër Traqa. Karshirin të Vanjel Grabocka. Më lartë doli Vanjush Furxhiu. Më lartë rinë të Tefta Tashkoja. Pastaj ishin vëlezrit Bratko. Më lartë ka qenë dhe Kiqo Blushi. Do me thënë nëndë artistën në 150 metra rrugë. Këtu është shpje Vanjushit. Këtu në gjithur me shpinë Vanjushit ishte një si magazinë e kishte i zoti kësa shpije, po pasur i shteti, ajo, edhe atje mbanim neve liepurat, mbanim dhinë, mbanim plumba, mbanim pula, edhe atje losim shumë e teatr. Atere losim shumë teatr, këtu. Se ishim si, do më thënë, s'na flisnin këta të shpive, s'na, ishim në botën tonë, në botën e fëmijive që ishin këshu, edhe është një kujtim shumë i bukur, se në gjithur me shpinë Vanjushit, bënim dhe teatrin. Vili edhe kur dilim fotografi, a ju në regulon të ja kam tre fotografi këtu, hajtë dalim këshu, thështë, jo këshu. Drejt, dilim sub më sub kam një fotografi këtu. Pashtë e në vinte në resht me i notu mori,
njeri mi tjetin me kokë. Pasaj kur qenë të vegjil në miti kjetë, s'ka i theshe ma tje, na vishte, njeri ka republikë, tjetëri ka... Me i fjallë të gjitha fotografit që jenë me i dinamizm, atëre si mos flasë këshu për Vanjushin, në? Vetëm që preke. Ka që kishë. Unë jep një lëndën e matematikës. Dhe vinja re që nëzënësit që e dëshëronin këtë lëndë, ishin më të kujdeshëm, më të apasionuar pas lëndës edhe dhe gjonin me vrejtje. Ndërsa Vanjushi shumer i bënte bishqë, do me thënë, asaj e negligion të atë dëgjimin e fejlë që mund të merte nga mësusi, dhe mershe me në një vizatim. Hynja në shpinë tyre, dilnja erë pasere. Edhe i shifnja tavolinën ku punonte Vanjushi me libra të radhitura aty, po një kohësisht pranë murit kishte të zëna me pinesk ato fotografit e aktorve edhe më binte në sy, sidomos Aleksandër Mojsiu. Të gjitha të materialet e këtyre dosjeve kanë qenë të gjitha të stivura në mënyrë të rregullt dhe ai kishte një zakon, domethënë kur punonte me një dosje. Ergjysi, hadi, pa. Hadi ti futu kalon nga ajo. Kalon nga vlloma tjetër. Kur punonte me një dosje, domethënë i hapte të gjithë materialet këto. Po i hapte dhe t'linte një muj, dy muj, se nuk ishte kohë për shembull që të merre tërë kohën vetëm me dosjen ose të seleksiononte materialet dhe ta mbyllte. Derisa për shembull ai gjente kohën e tij të lirë dhe ule, i studionte, i redaktonte, i daktilografonte, i mbyllte dosjen dhe pastaj ta lëronte për një javë, për dy. Kjo llom një. Edhe kuzhina që kanë qenë me dy divane, të gjithë njerëzit që kanë ardhur nuk mund të them se gënjej, sepse të gjithë janë dëshmitar që ishin komplet të stivuara dhe ai hynte në derë, jo brenda në dhomë. Hynte kështu, kur nuk hynte me këpucë, dhe thoshte, Marilda, të rjesht i dytë, radha e tretë, të kytë cepi këndej, të rhiqe sa aty ke leksionet e regjizorës vitit parë. Dhe unë i të rhiqe ato ishen leksionet e regjizorës vitit parë. Te talenti ti spikati që në gjimnas. Vanjushi ka qenë i pari që ne na futi në muzikën e vërtet evropiane ta ndjeni me tashioni. Dëgjonte muzikën italiane dhe muzikën e Beatlesave. Edhe jeta e tij ka qenë me ngritje të mëdha edhe me ulje të mëdha, qoftë psikologjike, qoftë edhe shpirtërore. Dhe me të vërtet ka qenë një person shumë, shumë i ndjeshëm. Atëherë nuk njihishim akoma dhe kisha frikë se nuk do ta merr një seriozisht fjalën tim. Kurse tani është ndryshe. Ti mund ta mendosh më mirë fjalën që po të them. Shkolla e lartë për aktor Aleksandër Mojsiu si vetë në dori kuadrët e parë. Vanjushi kishte një etyd, e kam si tani parasyshme buk pjeksi. Ai me ato pak rregullizit që kishte mbledhur, do të thonë disa kartona, edhe i kishte vënë kështu me shpinë gjithë kartonat dhe në një vend kishte lënë një brim që të hipte përshtypjen e një furre. Kishte bërë një shkop, kishte një shkop të gjatë, aty kishte lidhur një cop kompensato që ishte do të thonë lopata e dhe bukët ishin disa tulla. Mënyra se si sillesh ai me bukët, me tullat, dhe më thërë, si e shikonte, ose si kur e kapte me dorë, unë shikonja cila buk ishte e djegur, ose cila nuk ishte bërë akoma, dhe më thërë, ndjenja në salë, kretë afshin e furës, nëzitsin,
ishte një aktor që depërtonte shumë mirë. Ma e mend nga viti parë. Ma e mend. Unë e mora në vitin e katërt. E mora në vitin e katërt si student, domethënë, me Shakespeare-in, me dy zotrinë nga Verona. Kur ky lunte Lancin, një nga rolet më të bukura që ka shkruar Shakespeare-i. Ishte fantastik. Po këtë lloj të vetëndjerit krijonte ai, edhe aty Lanci ka një qen. Kjo kështë bërë një qenë prej drasë, me thate në qenë, mi për kur e mbante në dorë, e kur sidhesh, e kur fliste me qenin, për të gjithë një qeni ishte i gjallë. Ishte i çuditshme, një moment që se ai është edhe komedi, i kishte varë dhe një kuti konserve borsht në pisht. Edhe një moment e kapi kështë me vështësie, kapi të një qenë, edhe ja vori poshtë se qeni lëshoj atë gjën që s'do t'ja them fjalën, e mbushi atë. Fantastik. I till mbeti deri në fund ai aktori më. Është edhe një xhaketë që e pëlqente shumë. Ishte shumë sportive. E kishte qef. Bile këto pantallonat e zeza i kombinonte me këtë rrallë se nuk kishte shumë natyrë dhe shumë tip që jepi mas veshjes. Kështu që ishte natyrë e thjeshtë në përgjithësi. Kemi edhe disa makiazhe që ka përdorë. Ja, i ka qiku ka qenë aktor në teatrin e Korçës. Janë, Ginti, merë edhe atë kutin tjetër të bafoni. Janë disa të që unë. Janë përpjek dhe më thonë të ruja ashtu si që i ka lënë aji. Në timon kam susin ton, shokun Enver Hoxha. Vjen një ditë më thotë që më ka gjetur mua, thotë qëfar të shënë qëtë më propozon të hynë parti. Po hyrë thashën parti, qëtë keqe? Jo, tha nuk hyrë, tha. Mas një jave ishin prova, ky ishte në skenë, e duket rekwizitjerit që ishte një veteran i luftës dhe komunisti vjetër, i kërkoj një tabulduani. Tabulduani, edhe i apruri. Edhe ja lëshojmë i thonjën dhe iku. Në mes të rrugës, kjo njëta kap talë në jakëputja ti. Pam! Munë kuris. Skandal u pezullon provat, qëlloj veteranin, përjashtim nga punat gjitha. Vim vëndjushit e kunë, thotë, mire bëra. Si tash mire bëra? Po tash isë më fusim me në partitha. Më kishin thënë, dhe më thënë, bëmë propozimin që të bërë se antare e partisë. Mjë po, do t'i thoi ati se zbënë, se ishte gjërë normale, jo që do t'i thoi a burri. Unë ja thashtë, të, edhe i ka vazhdova punë në bajnë. Kur në vjenë mrapa në bajnë, sinqerisht me vlanë, për kokën e dy fëmijëve nuk të genjë, se në basa është e në qikë edhe si e pa besushme, dhe më thënë. Thashtë, qyqa, qa do t'i këto mënë? A, qa kisha me thënë, thashtë, më letë marej punë. Edhe i rrilë një lotë, dhe më thënë, digjo, thënë, po të lutëm, thënë, po të përgjerojmë, thënë, antarë partijet më së bëjë. Nesër, po, nesër në mëngjes. Jo, nuk mund t'japë mësim në atë klasë, nuk mundem. Në përgjithësi, aktorët në premierë kanë shumë emocione. Mirë po, Vangjushi...
më kujtohet si tani. Kishte emocione më tepër se si duhet. E mbaj mend mizanskenën e fillimit të shfaqjes. Unë isha në këtë pozicion, kurse Vangjushi ishte në të kundërt dhe ishte mrapsht në këtë pozicion. Sigurisht unë i dhash një qik kurajo. I thash se mos na bësh në një numër në shfaqje, ai thash. Duhet patjetër thash të ti s'ka emocioni është i dur, po nuk duhet që të bllokoj. Dhe unë fillova batutat e mia të para. Asgjë në botë nuk do të ndodh etj. Dhe Vangjushi më thot më vonë, kur fole ti tha, thash, e po foli kjo, mos flasë unë. E kështu pasaj që faqe vazhdojnë. Shfaqe pare një lave të më në teatrin e Korçës. Duar në bulevardit pasaj, për të ikur se cilin shtëpi edhe. Atje ishte qeshe, bote, me qëfyre, qiste, humor, këto, tregonim. Edhe vjen i policë. Pse qeshni? Pse qeshni? Se na qeshet. Qeshet po nuk qeshet mas 12, se dini jo apo jo. Mas kjo 12, mas 12 natës, është ora gati një e natës. E po ja qeshet. Se shqetsua mirë, nuk qeshet në qytet, mas 12, është urdres. A është urdres, mirë, tjetër e nuk do qeshim i thalazi, nesër jo, nuk do qeshim. Pa njëshim. Po mirë, pak po qeshim. Edhe diti jemi të gëzuam, jemi aktorë, jemi... I tha polici, kujdes me ty, se ti ke ardhur dhe herë tjetër. Nuk je, Vangjushi ke shtjen dhe herë tjetër në polici. Se rinë të kashi në kopshi i themi së të klikër me një gjenë. Ka i simpatik, ka i mirë. Rinë të vetë, 2-3 orë, ma të gavë. E shikoni dhe e merëni. Edhe ti më sorë dhe ke ardhur dhe herë tjetër këtu. Unë të shgje, tha Vangjushi, nuk të shgje. Premiera Njolla të Murme. 37 vjetë për parë. Hequr nga repertori për gabime ideore. Autori dhe regjizori i pjesës Doli Armik. Ne të dy bashkë me autorin, nu... mas pak kohë, që të më thonë, nu... arestuam, u dënuam me burgim. U dënuam nga 8 vjetë. Bashkëpunëtorët tanë morën goditje, veçanërisht goditje psikologjike. Shpirtërore, Vangjush Furxhiu, Edi Luarasi, e të tjerë që ishin aty. U fut prënda në burg me 30 prill të 1973. Akvariumi ishte pjesëtar i spektaklit Njolla të Murme. Thelbi i dramës Njolla të Murme thonte që njeriu i ri që trumbetohet nuk ekziston në vërtetë. Si që dihet, Njolla të Murme doli spektakli më i mirë i festivalit të atëhershëm, që ishte për 25 vjetorin e shtirimit. Mori flamori, mori të gjitha çmimet, Vangjush Furxhiu, medaljën e artë bashkë me Edin. Të gjitha çmimet e para të atij festivali. Pastaj, fatkeqësisht, diktatori, i cili nuk ishte natën kur dha premiera, e kërkoi me ngulm që ta shihte ditën tjetër. Kështu që erdhi edhe e pa, edhe pastaj i rëzoi të gjitha ato që kishim dëgjuar nga të gjithë, nga kryeministri i kohës, edhe nga gjithë opinionin publik që kishte pas shfaqjen. E përmbysi të gjithë, e deklaroi si një shfaqje jo vetëm liberale, por edhe me tendenca të denigrimit të realitetit tonë, të nxirjes të realitetit të kohës.
Kush është? Hape. Jam unë. U këthë e dini? Jo. Pasyra ti. Pse? Së me pështeti mua. Kush kon? Hiq më thysh. Kuesturës Vlorë. Të arrestohen komunistët. Arrestohen komunistët. Perlatër Gjepi. Zafer Asqeriu. Telin Dini. Me urët kujtë i kënë transmituar do tekstin Berat, Vlorë dhe Dibër. Përja shtë të gjithë! Korç. Ai ki shkuar në Tiranë profesor. E më thot bro, thot. Bro. Ka marrë urgjent. Po ka që urgjent, çka? Gjithë ai ke mirë thot. Baban, nënës, ja shikojnë se unë i interesohesha për ta në Korç. Jo, jo, ka marrë për gjë tjetër, po e shikoj syri ishte mi hapur, ishte një. Çka ti? Ne kemi një dy libra. Jo, pak, unë kam shumë libra dhe ti, thot. Çfarë libra? Jo, të Schopenhauerit, të Nietzsche's, ha? Të Nietzsche's, po, dhe i ke equr, no? I ke equr, i ke djegur, i ke... I të shumë dhe një ullat e mund me e kemi, no? Po, sigurisht i të shumë, e pe që unë i di të gjerat që duhet, që duhet, që s'na duhen, gjerat që s'na duhen dhe gjerat që na duhen, shu që rri i qetit. A mirë, mirë, i po i dogja, sigurisht i të shumë, vajnjush, i dogja, i jodha. Nuk janë me, po janë këtu i dhërë. Vendjusi erdhi një ditë, e pash që larë që po drejtova është e ku kështë një fityrë dhe petë të prishku. Fityrë të trombitu, i mërzitu, sytë nuk i flitkin fare. U takuam, i tha, e shafa unë, e kam mbushur, përfundimisht, kupën. Tha, duhet ti duesh shoku të feqore të fitë në arrestorë. Ta me ato njohat e mërme me ato. Ka shumë, po, në kezën qikë në kushtë mua se që ta bësh këtë bised me një reprorë duhet të bëhen ca gjëra këshu para pregatitore. Së vjetë në burga shtu këtë të shumë. Po mirë të asitë, a vjen në orën 12 të këtu. Erdi në 12 më njushi, i përpik, i zbet, i tronditur, i... Kështë e marrë një vendim shumë të rëndësishëm për jetën, të futej në burë. Shenjat e
regjistrime në vendin e ngjarjes përputhen plotësisht me këtë kartel. Ti kaballero, edhe ja apo tim shumë. Lere këto. Pse? Asnjë ushtar i ynë nuk do të bënte atë që bëre ti, sikur të ishte edhe një kampion noti. Lumi ishte i tmerrshëm. Unë mendova se ti nuk do kthehesh më, po Zeneli tha që ka bështrim dhe nuk mbytet. Do bësi ta Zeneli. Po flet shumë te Liçeli. Ruaj fuqinë. Kam nevojë. Ju jeni trima kurse un fika cak. Ai të linte këm pa vrejtje. Në interpretimin e tij. Ne të befasonte. Me atë forcë që kishte, me atë forcë që rrezatonte koncertin. Siç më jeti ti ishe në shikimin e tij. Në ftesër që i kam bërë unë, në më shumë se 3-4 role, kam më kryesore të skenarët e ti që unë kam bërë filma, nuk e kam bërë që do të më. Vanjushin bas të të ditë bronzë bë të ditë aktore dhe me role të tjera që lojtë i më vonë, qoftë teatrë, qoftë në ekran, më bë aktori i kërkuar shumë në Rizot. Dhe fatkejtësia këti aktorit matë është që ai ka më huar mjaftë role për të interpretuar, sidhe mos në kinografi. Mendoj se kjo i ka përdëm vetë këmë rëvis, rrath pak, por i ka përdëm edhe vetë Vanjushi. Dhe, nuk e shiste vetën të kovaj në përrojë. Sa herë jam lutur në filmat në basë montatore, se në montatore në kandisa. Ose fshik kokën tënde zgje bosur prapa shkembit sali protopapa. Po të lasun Arifi që më ke gënyer sa e lodhur. Tani erdhi koha ti flasim njëri tjetrit të vërtetën. Poshtër. Gjerë në buzë të varis pushove së shari. Puh! Hajvani derit. Kënaqësi më të madhe e kam me filmin Pluma Perandorit. Në 79-ën, mbas 7 vjetë në prerë që kishtë bërë, nga 72 dhe 79, a i smerë dhe pjesë asë në skenë, asë në ekran. Shkojnë në spital, ishte i rënduar, ishte stova, e binda më në fundë fundit dhe erdi. Nuk them që jam unë i lumtur që erdi Vanjushi këtë filmi. Por lumturia është e tërë kinemas shqiptare, u këthyve një nga aktorët pa dushim më të mëjnë. Nësa në filmin tim të fundit, Gullet Kullet Lullet Ziza, nuk e rrita dot. Ram dakord që do të punonte, e kishe pranua rolin, u ktheva nga qirimet a ishe rënduar nga smundja dhe në telefon po i spjegoj, po i flas. Nga ana tjetër, dëgjoja vetëm një dënes, pati një dënes të gjatë, shumë të gjatë. Dënesën e një artisti, që rrallë mund të atakoj njëri unë jetë. Në figuam tërës. Unë erdhëm te për të bisedoj se sa të akuzoj. Ne të dy do të merrem vesh deri në farpike. Ka disa lloje dënimesh. Të bisedojmë se çfarë do të zgjedhim. Çfarje? Një mijë gjirizesh që s'po të zënë këmë dhe! Ajde, zëbraze automatikun që më mba në gjoks! Lativ borës nuk i tra me të syrin nga vdekja! Mblidhë mendjen. Me mua nuk bëhet shaka. Rëndi, apo dhjen. Këta komunistët e tu ke për të parë se si do të shkoj palma një qilë. Ti ku do të futesh pasaj? Ka ardhur të them, të besh me ne.
Mbas një kohë si zëvendësministër, ngeli 7 muaj pa punë. E përjetoi shumë keq emocionalisht, edhe ekonomikisht, sepse nuk ishte lehtë rrje 7 muaj pa punë. Në ta e ndjeu veten si të fyer, si të braktisur, si të lënë mazdor, po jo sa ai nuk mund të gjente punë. Se kudo që të shkonte te trokisa, un jam e bindur që aty do të kishin afruar punë. Po ai ishte atë shumë i demoralizuar sa më tha një ditë. Më tha, "Marinda duhet vinë teatër të kukullave." Ça thumë i thashë, "Një Terezi?" Po po tha kam sinqerisht, "Tin teatër të kukullave?" Dëgjoj thash, un po ta them edhe si gru, edhe si artiste, si qytetare, shturbi zotit që ta marrë vesh njëri që ti vesh në teatër, përfundosh në teatër kukullave. E para si artist, edhe si figurë. E dyta, i ku burr thasë të kam gjithë ditën këtu në shtëpi, thash, do vesh edhe në teatër kukullave, më lera ha thash pak të teatër kukullave. Po aty përfundoi domethënë, që e kishte seriozisht që do vinte të fillonte punë teatër kukullave. Si janë këta njerëz, të tmerrshëm, të tmerrshëm, të tmerrshëm. Flasin në emër të parimeve, në emër të shkencës, dhe më rapa fshemi që këtjetër. A i arriti që vimit, e azoj sot vimit tim. Kishte apo nuk ishte drejt, këtë do të tregoj koha, por a i gaboj. Gaboj sepse kishte për të marrë një përgjigje. Profesorit ju duk sikur ne ishim serioze. Dhe për atë kjo ishte një kështu, një gjë shumë e madhe, të mos merrje seriozisht lëndën, çardo që të ishte. Mundi apo fjalë apo mjeshtri apo skerm për atë një ishte, një seriozitet. Dhe nuk na e dha. Atë firmë nuk na e dha. Ma kushtoi shumë shtrenjtë dhe në diplomë. Dhe na u desh që në tër filmin ne ishim kështu një marrëdhënie që kanë nder. Unë sigurisht që më kushtoj, për fajnë tim, për më kushtoj, dhe ne nuk flisnim, do më thënë qifti, Diana, ashtu si që ishte edhe në skenar që ata duhet ishin të ftoht, ne e kishim realisht një marrëdhënie të ftoht. Me gjitha të, nuk haroj se si nga i aktor, unë kam quajtur magjia e marrëdhënies së vangjushit këtë gjë. Nga ky partner që më fliste këtu dhe që unë nuk e shifje fare, dhe më thënë, unë shikoja në dritare dhe aji më tregonte për atë që shihja unë, Gjorgu. Dhe nuk e shifja, mirë po, shumë herë me disë partnerve, shumë e domosdoshme të kryosh marrëdhënie dhe duke u parë, në fund fundit, është normale. Ndjeja që gjithë shka që thoshte, e thoshte me një magji që mua më trishte jashtë zakonisht. Unë mendoja që në ato momente që a ishte buri im, a ishte zëri i një njeriu të dashur që kisha në karocë dhe haroja që ishte profesori që s'kisha marrë provimin, që më kishte mbetur. Haroja fare, fare, fare. Kam kaq vjet aktore, u bë shumë, shumë vite, dhe tension të tillë, të rejqe të tillë ndaj partnerit, unë nuk kam patur asnjëherë. Vangjushi kishte një potencial aktoresk të jashtëzakonshëm. Ai kishte një intuit, pastaj vetë psikofizika e tij ishte një gjë jashtëzakonisht e veçantë. Ai, për shembull, kur të mbërthente me vështrim, ti ishe i detyruar të mpakshe, të paksoheshe në mvështrimin e tij. Kaq forca aktoreske kishte. Ai ishte kaq i ngrohtë. Ai dëpërtonte në thellësi brenda me dialogu rrëshqiste, nuk ishte nevojë për sforcim fare. Ishte një aktor i shkëlqyer, një brillant, mund të them. Gjithmonë e kam krahasuar këtë dhe aty më erdhi këtu me Orson Welles. Në potencialin dhe në forcën e ti interpretuese, në shikimin e ti, në magjinë që rrezaton të shikimin e ti, dhe këtë, po dhe në atë kompleksitet, në më thënë, fityrën e fizionomin që kishin një shumë të përbashta, këtë, dhe në karakter dhe natyrën e interpretimin të tante. Më të kujtoj në të paftuarit monologun e ti, e është një monolog antologjik përsa e përket interpretimit në ekran.
Kështu që kaq është për një keqardhje që kaq pak kam gjuar me ta. Para se të futesh në seminar, se në leksion, gjithmonë ta shfletonte, që kishte 30 vjet punë, edhe kjo gjë më bënte shumë përshtypje. Edhe thoja, si ka mundësi, ti duhet i dish domethënë përmendësh këtë gjëra. Mm. Më thoshte, është dalë përpara një auditori që nuk më njohin dhe nuk dua të gaboj asnjëherë, sepse kam krijuar një figurë, një autoritet dhe nuk dua që studentët me një gjë të vogël domethënë të më komentojnë. Në kohën kur që domethënë edhe 2-3 javë para se të diste, kemi shkuar në shpinë e Manjushit me një dy shokë në Korçë, me Gjergjin dhe me Pandit. Dhe duke bërë muhabete këtë, më tha mua, ore Korçë, ti je e zmerë, edhe e zmerë ti kanë duart e ngrota. Të lutem, mi fërkojnë që këta kemë, se sikur i kam të ftohta, edhe sikur më pëlqenë. Duke fërkuar me avashë, me kujdesë, fërkoj, bëhet kemët, ati i vinderatë, o, vazhdo, shumë mirë. Ne janë gjithë tre shrekore, këshu dhe ta shimi ngrovi më kënaqëm. Bravo, ja, këto janë duart që mua më kënaqëm. Edhe pas 2-3 javë, pas taj, Vanjushi mbaroj. Një gjithë që dhe më thënë, do mbetet, jo për episodës e sa për njeri unë tonë, njeri unë e mirë, njeri unë e sinqertë, njeri unë që nuk deshe pa drejtsinë, deshe vetëm të drejtën dhe po të gjithë merte vesh në një që ke gjinjente, atëherë zëmurohesh apo mos. Ky që Vanjushi. Nuk mund të haroj ditët e fundit të jetës këtij aktorit të madh. Më mjoftoi shoqja, shkoi urgjent, është pisë, është smurë, ka nevoj për ndimë një tjetër në bajta e pashë, nuk kisha kojë se kisha parë. Nështë edhe një vitë që se kisha parë. Ishtë të gjendit të për të rëndi, transformua, në tyre të tjetër tjetër. Hyrë më abete një tjetër, dhe më abete ti kërësor prapë, rikhte të këpuna, të teatri konkretisht. A ishë shqetsuar për gjendin e teatri, të duke si urë. Po e shkatroni teatrin. Edhe një amanet, një dëshirë kam. Ruajni teatrin, shkëtojni teatrin. Këto janë fjalët e fundit që kam bërë unë për ti. Se në bas, pas dy ditë në shkuam. Jetet e Ufik. Ufik jetë e një gjigante. Skenës dhe ekranit tonë. Pa dashur të minimizoj vlera të asë një aktori tjetër, po të duke si kur aktorë i mafë si Vanjushi, më zorë se i vjen me këmër një shqipare. Me këtë rast më kujtojnë tërë historia gati e këti teatri, që në themelimit dheri tani, unë kam parë dhe shfaqet e para si pioner, si një fëmi i vogël, i kam parë, i kam ndjekur që isha atëre, dhe do të thosha që profesionin tim ose ndjenjën time artistike për teatrin, ja kushtoj pikërisht dashurisë që më lindi nga ky teatr dhe nga shokët e mi që ishin fëmijët e aktorit shquar të teatrit Korçës dhe të teatrit shqiptar Dimitër Traqën. Thank you.
deri tani jam forgji me bindjen e plot të fjallës forgji. Dhe mund them jam akoma besnike tëra idealeve ti, edhe më shumë se fëmija. Pikpamjive të tija politike edhe mardhanjive me njerëzit, mardhanjive me miqët dhe me shokë dhe marmiqët e ti. Bas edhe i digjera dhe më thënë, për jam edhe më shumë se motrat, se fëmijët e ti, e them me plot bindje. Ta ka treguar historinë e dashurisë me mamin? Ja, e kam qenë gjithmonë kurioze, masi ka vdekur babi, edhe më përpara pyesja mamin, po edhe mami njësoj si babi të dy. E mora vesh pastaj historinë, e mora vesh. E mbaj mend që ka qenë studente, edhe më tha në vit të parë ta e pash, edhe ishte e mirë tha, goxha femër tha. Ishte goxha femër, edhe kishte këtë domethënë që po ti vonohesh 5 minuta nuk të fusen mësim. E tha më vonuar një ditë tha. Mashu, e këto ishin nga çmimet e para domethënë që kishin të dy. Edhe nuk e futa brenda tha. E lash për jashtë. Ditën tjetër tha, erdhi tha dhe e futa profesor, të futëm me atë autoritetin që kishte, do me thëmë, me seriozitetin, natyrë pak e rëndë, jo pak e rëndë, po ishte vërtet i rëndë. Edhe u futëm, si pastaj me atë regoj mami historinë se si ndodhi. Aktorët tanë të parë kanë interpretuar si pas parimit. Personajën, figurën, të të ambash afer, të dashurosh, qofë kyve negativ, e prototip në uvijë. Ky tip parë përbën specifik dhe traditë, në traditën e teatrit shqiptar. Gati të gjithë artistët e Shqipërisë kanë interpretuar sipas këtij parimi. A që më kejtë silesh me mua. Ti që mërë lëpërësi, ti që. From here.